Pasioni nuk më thë. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Bravo. Hajde se ftof. Shkurta dhe Alba, mund të ngriheni lart, sepse keni fituar, keni shtuar 20% buxhetit nga 37 në 57 dhe vllau i madh po bëhet i mirë dhe ua shton edhe 10% ekstra, kështu që ju keni fituar buxhet 67%. Mirë jemi. A më dëgjuat a jo? Alba, eja, eja. Banor, ajde futuni brenda. Oh no! Kush hini noj? Ku, regjia, oh no! Gjeneva. Gjeneva. Flokët! Vesha! Hajde, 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 gutu se mërdhihesh. Gutu mëre se ftoft. Gutu mëre se hajde projmi u kry, hajde. O mikrofonin, a e ke pas? Mikrofonin e hoqëm. E, mirë, mirë, hajde masë mikrofonin, mirë është, hajde. Gutu, gutu. Banor! Ko, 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 ko. Banor, më dëgjoni? Shko direkt ndrrohu, shko direkt ndrrohu, shko. A do në të shka? A do në të Atëherë, besoj që më dëgjoni edhe ju që jeni jashtë edhe ju që jeni brenda. Po ju shoh që po jeni brenda të gjithë. Vëmendje! Sonte nuk keni pse të ziheni kush do gatuaj, se darkën e.